tek sanksionet, tek masat ndaj Kosovës. Sepse ti vendosësh masa Kosovës, ndërkohë që kemi përballë këtë Serbi, e cila ne i farmase për të mos e fajsuar 100% është përgjese edhe për Banskën, për armatimin dhe çdo gjë tjetër, qoftë edhe për mbrojtjen që po jep Milan Radojičićit, që siç thanë edhe Nikola Sandulović ishte pjesë e personave të bija serbe që e masakruan, vetëm se kishte qenë në prekaz. Çfarë duhet të bëjë Kosova që të hiqen masat? Tani kështu, sigurisht që në rrjedhën logjike, sekuencimin logjik të argumentimit, qëndron ajo që thoni ju, sepse Serbia është ajo që është, nuk ka ndryshuar fare, është kriminale, po, se që fari bëri ati Sandulović atje. Por, kjo nuk duhet shikuar nëse duam të dalim nga ky rreth kurth në të cilin e ka ndërtuar Serbia rreth Kosovës. Nga perspektiva e Prishtinës ose e Tiranës mund të duket ashtu pikërisht se si e pasqyruat ju. Por nëse jeni ju të ulur në Bruksel, Kosova shihet palë e vetme e pavarur me ambicien për të integruar në bashkimin evropian dhe në NATO. Pra, bashkimi evropian e sheh Kosovën të pavarur nga Serbia në përmbushjen e detyrimeve të saj? Absolutisht, absolutisht. Dhe këtë që ndrëm e bërë të qartë, borë në momentin e nënshrimit ose arritjes marrëveshjes në Bruksel. Tha që nuk do të lejojmë e nuk do të tolerojmë që të kemi drejtim gishtave në kundër njëri tjetër se kush po e plëcon ose jo. Keni obligimet e veçanta. Tani, në momentin kur Kurti ka pranuar asociacionin, ka pranuar kushtet me marrëveshjen parimore me 10 pika dhe planin e aneksit në orë, është fundi i lojës me të cilën Kosova mund ta bëj duke mos u ndeshkuar nga Bashkimi Evropian. Unë nuk them që është e drejtë, sepse unë mendoj që asociacioni është i tmerrshëm, por me që e ka pranuar Kurti, tani duhet dalë nga kjo kurth të cilën e ka krijuar. Unë nuk e pranoj as edhe si të mirëqen, si themi, territorializimin e kishës ortodokse sërbe, si pjesë një faktorizimi politik për mbrenda Kosovës, që është në marrëveshjen 10 pikësh aty. Por, pyetja nuk është më për Borrellin edhe për Llaçokun. Ajo kohë ka përfunduar. Pyetja është për Kurtin, se ku po shkojmë ne? Se në cilin drejtim ka marrë Kosova, dhe a mund kemi perspektivë në idenë e blerjes kohë për deri sa popullata jonë po kërkon një jetë me perspektivë dhe është në ikje dhe hyrje në borx, nëse mund të themi, për të larguar nga Kosova drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Dhe ky është ekuacioni që mendoj duhet zgjidhur shumë shpejt për të mos arritur në një nivel tjetër të një kputje të zinxhirit funksionalitetit shoqëror tek ne. E kuptoj.